një fitore qetësie besoj kjo me Kupën. S'mund të themi fitore gjatësie, sepse unë kap ndeshjen me zhvillimin që mori ndeshja. Ne ishim mirë të vendosur, pavarësisht se Kuksi i bën e Orvatit dhe veta për të na godit pjesën e parë. Them që goli që shënuam për vendimin tim na dha më tepër lirshmëri dhe sidomos goli i dytë. Që ishte qoftë goditja e Jonuzit, qoftë gabimi i portierit Kuksit, na dha një qetësi shumë më të madhe në lojë. Pjesën e dytë u zhvillua një lojë, kishim lojën e kontrolluar në përgjithësi, mbrojtë mirë, jo se kishim qëllimet tona për të mbrojtë, por me ngarkesën e madhe që ka skuadra gjatë kësaj periudhe, unë jam i kënaqur dhe me gjendjen fizike të lojtarëve. Shumë ndrim në pjesë të dytë, profesor, me shtyre dhe Latifi, është me njëni me qetë dhe me stolë. Po, së është problemi shumë ndrime pjesë në dytë, të thjeshtë në i bëm ndrimet për faktin sepse lojtarët thash dhe më përpara që kam pas ngarkesë të madhe gjatë kësaj periude, edhe funja funit për t'i dhëmë edhe disa minuta lojtarëve të tjerë, qoftë sepse lojtarët që ndrrum, qoftë Marku, qoftë Jonuzi, qoftë që mund të përmenim tjetër këtu, qoftë Hoxhaj, kam pas shumë ngarkesë në këtë periudhë. Një mëraq më tepër në praktikën me Tiranën, ka fitore sot me Kuksin? Unë nuk do të shoh shumë sfidën me Tiranën, sfidën me Tiranën do filloj ta shikoj që nga nesër. Por ndihmon sepse skuadra mori 3 pikë. Mori 3 pikë edhe fund e fundit jemi pozicionuar në një vend komod për sa i përket Europës. Po do vjen rrugë gares për titull, tani partizani deklaroi dje që nuk ishte kandidata është për titull. Është kjo mendon një taktik nga ana ti apo nuk them që është strategji, mund të themi jo taktik. Nuk më themi që është strategji, por është taktik, por unë për mendimin tim nuk e menoj Partizanin jashtë garës për titull. Unë në garë për titull fus qoftë Shijakun, qoftë Laçin. Laçin i cili është bërë shumë e rrezikshëm në këto momente. Keni thirrje për tifozët apo vështirë për ndeshjen ndaj Tiranës, që tani ndoshta të mbushën e stadiumit? Tifozët do të i thresim në në fush me mënyrën se si luajmë edhe me rezultatet që ka skuadra. Në qoftë se skuadra nuk ka rezultate, atëherë tifozi nuk të vjen në fush. Kështu që ne do të jemi kërësorët që të bëjmë të kënaqur ata që të vinë në fush edhe të kënaqen. Kështu që nuk mund të bëj thirrje tifozëve. Tifozët janë tifozë të cilët janë mësuar për herë që dëshirojnë që vllaznia të fitojë, edhe ne me tifozët bashk dëshirojmë që skuadra të fitojë, sepse nuk ka një njeri qoftë ne qoftë lojtarët qoftë drejtuesit që nuk do që skuadra të fitojë. Kështu që ne nuk duhet mendojmë që fitohet ndeshja pa filluar, ne duhet shohim bilancet e kësaj ndeshje sotshme edhe të shikojmë se çfarë do bëjmë me Tiranë.